Një bank e nivelit të dytë është grabitur sot në kryqëzimin e 21 dhjetorit në Tiranë. Dy persona të maskuar kanë hyrë rreth orës 8:25 minuta në bank. Fillimisht ata kanë goditur rrojen e sigurisë dhe më pas duke mbajtur pistoleta në duar kanë kërcënuar punojësit. Grabitësit janë drejtuar fillimisht kasafortës, por pavarësisht përpjekjeve nuk e kanë hapur dot atë. Kjo për faktin se kasaforta ishte me disa nivele sigurie dhe hapen në orën 9 të mëngjesit. Më pas duke kërcënuar punojësit me pistoleta, grabitësit kanë shkuar tek arka e bankës ku mendohet se kanë marrë një shumë të vogël parash. Të dy grabitësit kanë qenë të maskuar, fytyrën e kishin të mbuluar me një shall, ndërsa në kokë mbanin një kapele. Pikërisht në momentin që ata po merrnin parat nga arka, ka rënë alarmi sigurisë. Alarmi ka trembur edhe njërin prej grabitësve, të cilit i ka rënë arma nga dora poshtë disa karrigeve. Të friksuar, ata nuk kanë shkuar për të marrë pistoletën, por janë larguar me shpejtësi duke përdorur një motor të vogël. Burime nga policia bëjnë me dije se grabitësit janë larguar në drejtim të bloqeve të pallateve që ndodhen në rrugën e Kavajës. Grabitja e bankës ka ndodhur vetëm 100 metra larg komisariatit numër 1 dhe policia ka mbërritur në vend ngjarje brenda pak minutave. Pavarësisht se një makinë policisë është vënë në ndjekje të autorëve, nuk ka arritur dot të bëjë arrestimin e tyre. Ndërkohë, arma e cila është gjetur në ambientet e brendshme të bankës pritet të jetë edhe detaj kryesor që do të çojë policinë në identifikimin e autorëve. Policia ngriti posaçërisht në të gjithë Tiranën, por mendohet se autorët kanë braktisur motorin për t'u mos identifikuar.